Fundi muaj qërshore gjen plajin e Shëngjinit e të imbushur me pushues të shumë. Tur operatorët turistik bëjnë me dije se edhe për gjatë kurikut dhe gushtit, numri i prenotimeve është tetë i lartë. Numri i pushuesve në Shëngjin po vjen gjithë një në rritje vitet e fundit. E gjithë via bregdetare nga Rana e Hedhun deri në Kune ishte e mbi populluar këtë fundjavë. Më besnikët e Shëngjinit vijojnë të jenë shqiptarët e Kosovës, ndërsa nuk mungojnë as turistët e huaj. Përmirësimi i shërbimeve dhe çmimet konkurruese janë disa prej arsyeve sipas operatorëve turistik. Te pjesa e pastërtisë Shëngjini ka pas goxha me çdo vite më mirë te pjesa e pastërtisë, te pjesa e shërbimit, te pjesa ushqimit. Je mundu që të mbajmë njëta çmimin. Muaj qershor ka qenë një muaj jashtëzakonisht shumë i mirë, krahasimisht me vitin që shkoi, ka patur një rritje qoftë në numrin e pushuesve po edhe në çakullimin të hotelit. Kjo vjen si shkak e një punë të vazhdueshme me gjithë stafin, por edhe çmimet ekonomike dhe çmimet konkurruese, të cilat kanë qenë pandryshueshme dhe kanë patur oferta të lëvërdisme dhe ekonomike. Edhe për muajt korrik dhe gusht, kur është piku i sezonit turistik, prenotimet janë të shumta. Duke patur parasysh fillimin e mbarë qershorit, më besoj që korriku dhe gushti do jetë një sezon i fantastik, një sezon i mrekullueshëm në Shëngjin. Ne jemi gati dhe jemi munduar maksimalisht të presim ashtu siç duhet, ashtu siç ka hije resortet ton. Sa i përket korrikut të gushtit, presim të ketë me shumë pushues se vjet, duke qenë se kërkesat janë më shumë se vjet. Edhe këtë sezon, fokusi i pushtetit vendor dhe biznesit vendas është tek zbatimi i rregullave dhe pastërtia në të gjithë vijën bregdetare nga Rana e Hedhun deri në Kune.